Ja ku mbërritëm së bashku me Katerinën, me përbërësit në Neranci Show. Dhe fillojmë me njëherë me një kek. Një kek do të përgatisim sot me koçi beri. Pra, është ky fruti, si shta Niki dhe më vërpara, ka që emër është lezeqëm, dhe emrin e lezeqëm, por nuk është i lezeqëm veç se nga emri, po është shumë i dobishëm për organizmin tonë. Pra, është një frut i shëndetshëm që konsumohet në mënyra të ndryshme. Dhe në farë lloj mënyre, ne të ta përgatisim sot në këtë kek. Në këtë kek që do të përdorim koçi beri, Goji. Po. Janë pikërisht të manat, këtu në gjendje të thatë, fruti i tyre është i kuq i ndezur. Niki, kemi dhe këtu faktikisht. Dhe në pjesën tjetër, pas gatimit, ne do t'japim. Kam kështu, sepse unë i kam zbutur aty, kam vendosur pak në ujë që janë rritur edhe madhësia. Dhe na duket si një rush i thatë faktikisht në atë trajtën e rushit të thatë. Ka një shije pak të athët. Ka një shije të athët. Si thanat faktikisht pak a shumë dhe në atë trajtën e thanave që i njofim ne. Që kemi shpikuar dhe njërë tjetër, fruti jetë gjëtsis. Sepse dhe shumë informacione për këtë loj mane, këtë loj fruti që absolutisht edhe në Evropë tani ka fizuar. Frut që të përhape gjërësisht. Se është me origin nga Amerika, do të flasim në pjesën e tretë. Kështu që le të i hapim një hapsir gatimit me goji beri. Por jo vetëm, neve do t'i bëjmë një bashkëpunim me që se ky ka vlerat e mëdhaja ushqimore, duke shtuar dhe të tjera vlera do t'a bëjmë si një kek, si të thuash, një kek shumë të shëndetshëm, si t'a them, kek bomb, bomb për të ushqimin e mirë për fjallë të goji. Goja kek, faktikisht. Nëse e shqiptojmë në Shqipë. Po. Të janë pra manë goji, pra goji beri, nëse ju e dëgjoni si emër, mos bëni s'kur nuk e dini, e keni mësuar tek vila, dhe jo vetëm, por në Randin e ka mundësuar pikërisht këtë loj frutit të jetë gjatësi, sepse kështu konsiderohet përshka këtë vlerave të mëdha ushqimore që ka për organizmin. Sa si e dozimit, mënyrat e përdorimit dhe vlerat që ka pikërisht këtë loj frutit, ne do të shpjegojmë edhe njerë me tëftuarën tonë në pjesë. Sigurisht, nuk është të do të hedhim në një mas të madhe, vetëm e 50 gram dhe si aji do të nasil ato vlerat e tia ushqimore me një kek dhe do na e bëj shumë të shishëm dhe të shëndetshëm. Atire fillojmë, pra do të kemi goji beri, do të kemi sheqer të erë, do të kemi ara, që dhe ara të janë shumë cilësore dhe janë shumë të mira, kemi thënë dhe herë të tira. Do të kemi karotat dhe ato kanë vlerat e tyre ushqimore, mil, kemi baking powder, që do tjetë baking powder është në masën më të madhe në një lugë të glikosë, ndërsa soda gjysmë e lugës, dhe kanel një lugë të plot të glikosë. Pra, këto janë edhe ato situashe sensa dhe aromat. Gjithashtu, vaj ulliri, nuk do të përdor gjalpë, do të përdor vaj ulliri dhe 4 kokra vez, 3-4 kokra vez. Pra, këto janë e përbërësit që do të na duhet për pregatitur këtë kek. Atere fillojmë si do na duhet. Nuk do të përdor akoma asë rafës elektrike, nuk ka nevoj, si eshte në mënyrën më tradicionale. Një përzirje të mirë të vezve. Dhe, ndërko, do të shtoj këtu edhe sheqirin e erët dhe ky është një nga si të tuash produktet që është cilësor dhe një produkt shumë i mirë, zvëndëson atë sheqerin e bardhë, kështu që na e bën këtë kek unë tonë ashtu si shtash më përpara, një kek të shëndetshëm, një kek me vlerat të mëdhaja ushqimore. Ndërko këtu do të shtoj dhe vaj ulliri, pra do të amas me filçan, dhe ky është një nga vajrat, si që shikoni një vaj shumë cilësor dhe ky, me këtë ngjyrën e mirë. Dhe të përdorim një filxan, apo e? Më pak se një filxan, gjysë në filxani. Êshtë mjaftushëm. Nuk ka nevoj, kjo të shtojmë më tepër. Një përzirje të mirë. Ndërko që Niki po bën ato përzirje, unë do të hedhë këtu tek mieli, pra një lugë kanel. E hodhan që kësi plot fare, që që e hoqa. Këtu tani kam një lugë që është baking powder dhe gjysëm sod. Pra i hedhim edhe këto. I bëjmë një përziri. Ndërko... Duke që po... Tretet po shprejmë. Tretet po. Filojmë hedhim këto të lëngshme që janë më të lëngshme. E heqim fare atë një këta një për pjesën e rafse se do të përdorim me këtë. Ose me një lukë, me spatull, me qënë se hedhim karotat, urdroniki. Do të shtojmë këtu goji berin që është dhe këj në një trajt lëngu. Apojmë, kështu pashëm? Hidhe, vazhdo. Ska problem, lëngje nga duhen hidhe, Niki, këse janë aromat e mira që nëzori nga momenti që i vendosa, sepse kemi mjellin që do t'i përthis. Ja është këj lëngu i mirë, një ngjyrë verë.
pak. I shmangun këto atëri. I përzim. Pra, janë përzirë me shesherin, me vezët. Një përzirë të mirë. Ndërkohë që kemi bërë edhe një përzirë të mirë të tuash sodës, baking powder-ës, kanelës. Marrë këtë sitë. I bashkojmë me. Faktikisht. Po, si bëhet më imët, pra, mirë është që. Edhe, kur i hedhim që e sitim, në arritë më mirë volumin. Këtë i largojmë. Edhe këtë një ki, falim derit. Të një trazojmë me. Një përzirjet mirë. Spatullën. Ajo që ngele në fund fare, janë edhe arrat. Nuk do t'i hedhim të gjitha, sepse janë shumë. Nuk do t'i thërmoj asë në makinë grillëse, do t'i thërmoj kështu me dorë, sepse duaj që arat në momentin që t'i konsumojmë, t'i ndijejmë. T'i shiojmë edhe arat ashtu që t'i shiojmë që kemi goziberi, t'i shiojmë që kemi arë më brënda, edhe karota është ajo që do t'i japi edhe shie. Edhe një grusht dhe është mjaftushëm. Nuk ka nevoj që të shtojmë më tepër. Ndërkohë jemi kujdesur më përpara neve që të kemi furën të ndezur në një temperaturë 180 grad. Jemi kujdesur gjithashtu për të pregatitur edhe tavën që tavën e kemi të lyer me gjarp ose dhe me vaj dhe me mirë. Dhe kemi gati. Ndërkohë një përzirje të mirë tani të gjitha masave. Ja ta frëm diku këtu që të duket edhe përzirja më e mirë. Pra duke që është një mas e plot, trash, një mas... Akoma është ende e pa përzirë, pra një mas ashtu si që duhet masa e kekut, pra e brumit të kekut, jo i lëngshëm. Po pra jo i lëngshëm, sepse ka dhe përbërësit jo arat... Po janë këto lëngjet që është karota e lëngshme, kështu që nuk ka nevoj që t'jetë shumë i lëngshëm, sepse do t'a zbusë karota gjatë momentin që do t'piqet. Edhe një pak përzirje. Këtë nga përzijet të gjitha masat bashkë. A do të përzijet mira, po jo? Ja, u përzijet. U përzijet, sepse duhet në regullë, nëse kemi në një gjithë për të nëcituar, sepse është gati. Kemi shkëputjen tonë publicitare, ndërko ne do të aventosim me një herë të forma. Ja, është gati. Në ta edhësh, dhe e regullojmë si pas formës të kulakja. Ulenikit ju dhe? Nësat më të kenë qëfar dëlloj forme të kekut të tyre, si që e protetisi gjithë fundjavë. Është mirë të pregatisim një kek për të konsumuar. Sot e thollëm me karota dhe goji berry, pra 300 gram miell, karota 400 gram, 50 gram goji berry, 150 gram arra, 200 gram sheqer kaf, 4 vezë, gjysmë filxhani me vaj ulliri, një luk çaj pluhur pjekës, gjysmë luke çaj sot dhe një luk çaj kanel. Gjithë përbërësit si që ndoqët i përzijem në mënyrë me dorë, pra në mënyrë artizanale, pa isjet elektrike, që të regon që një kek mund të bëhet edhe pa këto pa isje mjafton të keni produktet edhe dëshirën për të gatuar. Me njerë në furë, ta kohemi të heqim edhe këtë. Dhe t'ju prezentojmë një tjetër recet, kemi ende recetat të tjera edhe në pjesën e dytë të gatimit tonë, por tani kemi këto thjeshtat e kuqe, të artat, më të mirat ndoshta. Pa tjetër, por absolutisht të artat dhe fatë madhe është Niki, sepse thjeshtat faktikisht është ajo që kemi atë që i përdorim për vitëri për fatë. Po, që janë kanë formën e monetës edhe sjellin gjithmonë barësi dhe fatë. Sjellin barësi, por sjellin dhe shëndet faktikisht, sepse këto i kam gati për t'i pregatitur, për t'i gatuar. I kam larë dhe në momenti që i kemi larë dhe sikur dhe 10 minuta t'i lem në uj, ato rrisim në vëllimin. Pra, në thejnë në këtë trajt. Një palë të mdaja, një palë më të vogla. Jo. E kjo do thotë që janë në thjeshta cilësore. Ja këtu bëhet dallimi më njëherë, vetëm se për 10 minuta që kam vendosur në ujë për t'i bërë një 2-3 shplarje, ato kanë rritur më njëherë volumin. Dhe janë edhe, si thua Niki, përveç se të shëndetshme, këto më njëherë gatuhen shumë shpejt, për 20-25 minuta, do të thënë janë ndryshe, po, edhe faktikisht janë edhe më të shëndetshme edhe nga thjeshtat jeshile, këto të kuqet. Kështu që më tepër hepur edhe mangan.
bananeve. Kështu që mos se zhitojnë anvisat i pregatisin, do të sjellë në mënyrë më të thjesht, ajo që do të sjellë unë për të, si thua, për të shtuar edhe kësaj më tepër shije dhe vlera ushqimore, do të jenë këto baharnat që unë do të përdor. Që me këtë kumelin, që është, ta kemi këtu që të fokusohet edhe nga kamera më mirë, do kemi... Kanelën atë, ti po, s'ka problem, se a, kanela, gjem dhe kumelin. Oh, e kam pa, sepse kë me kë, e kam aty. Ka ndë ngjyrë të njëjtë këto. Është ngjyra, a, kërkojnë ndjesë, sepse me thënë të drejtën, po, e mora nga rafti dhe më dukë si ashtu se se vura re me kë dhe thashun që nga... Nuk e faj, po, më mirë që ta fiksojnë okay. Avisës të kundonë jo në shumë mirë, po. Kumeli për gratë që vuajnë nga osteoporoza ishte fantastike. Nëse ynë dhe ledzon edhe merë informacione për këtë baharnë, me qënë se këto që janë në formën e thatë, quhen baharna, po, të tjera po, në formën e tyre bimore, janë erzat. Erzat, po. Osteoporoza është një nga sëmundjet që shërohet edhe përmes kësaj erze, pikërisht vjen nga neranzi në paketimet e tyre. Që... Nga pak në çdo gatim, po, mund të jetë në rastin në çdo gatim, ashtu si thash dhe më përpara, në një herë tjetër që kemi thënë që mund ta përdorin akoma edhe si çaj, freskus tani në verë, është e ka këtë aromën e këndshme, ndoshta nuk është e preferuar si thua, e traditës tonë, por mirë është që të mësojmë me këtë lloj erzash faktikisht sepse janë erza për shëndetin, nuk janë erza thjesht për të marrë aromën dhe të pëlqejmë. Po, por janë edhe në formën e farave, po, apo jo, po, që mund të konsumohen 2-3 të tilla pas çdo vakti. Edhe për këtë trumerikun që edhe ky është po aq i shëndetshëm dhe po aq i mirë sa edhe kumeli. Po, kemi folur edhe për trumerikun dhe kemi kushtuar një hapësirë të detajuar në pjesën e të tretë me djolën, me nutricioniste dhe tashmë ato që na kanë ndihur i kanë marrë. Te ky lloj gatimi shkon sikur të shtojmë akoma edhe një lugë ginger të thatë, që dhe këtë do ta gjeni te kompania Neranzi në trajt të thatë. Por jo vetëm, mund ta gjeni edhe në për, domethënë në treg, edhe ginger kështu, si që është rënjës. Pa, pa. E njofim gingerin tani ma, i dim dhe vlerat e tjera ushqimore, mirë është ta përdorim jo vetëm qaj, por edhe në gatim. Dhe në këto loj gatimi i shkon duke marrë këtë hekurin që përmbajnë në thirzat, këto vlerat e tjera ushqimore që përmbajnë këto baharnat që neve përmandëm, na del një ushqim i shëndetshëm, një ushqim i plot për kaluar vaktin e drekës, po shëndetshëm. Shumë thjesht do ta nisim sepse do ta nisim me qepën, do ta shikojmë që vetëm për 20 minuta dhe do ta kemi gjellën ton gati. Që do të vendosim tenxhere, do të hedhim vajin e ullirit, të vajin e ullirit që e kemi edhe këtë shumë të mirë dhe shumë cilësor. Do të shtojmë qepën. Do të shtojmë dhe një dy thelpin hudhër, të cilat do t'i gri kësa radhe. Do t'i gri. Do t'i gri hov. Do shtojmë hudhën pas e domatën, do t'i ka urdisim dhe... Do shtojmë hudhërën, thjerëzat, pasaj domatën. Në fund domatën? Po, ndërkohë që do të... Hudhërën, thjerëzat, meremi me këtë proces dhe do të na gjeni duke fritu që të zjenë thjerëzat. Sigurisht edhe kekun tonë, pra tani është radha e hudrës, thjerëzave domates, dhe më mbrapa do hedhim baharna të neve për mëndën, ujin që do tjetë në një me dy gishta lartë masës thjerëzave, dhe do të lëmë në një temperatur mesatare për të bërë gati. Kështu që kur do të rikthehemi, do të shikoni se në çfarë do të jemi. Pas hapësirës publicitare. Mirë se erdhët në pjesën e dytë në këndin ton të gatimit në Neranzi Show. Po përgatisim thjerëzat e kuqe, do t'i lexojmë edhe një herë përbërësit Katarina. Do t'i lexojmë dhe do t'rregojmë dhe mënyrën se si neve kemi arritur deri në momentin që kemi mbyllur me kapak. Por Nikit lutem, mund të thuash përbërësit. Po lexoj përbërësit se si do t'i gatuani ndryshe nga që keni gatuar deri më tani thjerëzat e kuqe. Kemi përdorur 400 gram thjerëzat të kuqe, një qep të thatë, një ose dy thelpi hudhër, dy domate, 4-5 lugë gjelle vaj ulliri, pra për 4 persona është kjo sasi, gjysmë lugë çaji ginger pluhur, pra që e bëjnë më të veçantë këtë gatim, janë pikërisht të baharna, gingera, gjysmë lugë çaji, kumel, gjysmë lugë çaji, kurkuma, gjysmë lugë çaji, dhe kryp, piper të zi. Si kemi vepruar e shpjegon Katerina me detaje,
Atëherë, në tenxhere fillimisht kemi hedhur vajin e ullirit, më mbrapa kemi shtuar qep, kemi bërë një kavërdisje për një 2 minuta sa të aromatizohet qepa dhe më mbrapa kemi shtuar këtu thjerzat, thjerzat të cilat më përpara siç e pat i kemi larë, kemi shpëlar dhe kanë e kemi lënë për një 5 minuta me 10 në ujë dhe pastaj përsëri e kemi shpëlar dhe kemi pas gati për të hedhur tek qepa. Vazhdon kavërdisja dhe më mbrapa për 1-2 minuta akoma, shtojmë domaten e freskët, 2 domate të prera në kubik, ose një mund ta keni në kubik dhe tjetër mund ta keni të grirë në rende, kjo është sipas dëshirës, nuk na prish punë. Vazhdon kavërdisja përsëri edhe 1-2 minuta të tjera dhe shtojmë më mbrapa ujë të nxehtë. Në krah do të kemi ujin e nxehtë. Dhe mbasi kemi shtuar dhe ujin e nxehtë, këtu kemi hedhur dhe baharnat që me kumel, turmeric edhe ginger. Pra të tre këto baharnat e rregullojmë me krip, do me thënë duke shtuar dhe krip në masën, do me thënë e duhur, dhe e kemi në këtë gjendje, në këtë trajt. Uji hidhet në masën, në masën që janë thjerzat, 1-2 gisht më lartë, dhe kjo varet se sa e duam të lëngshme këtë lloj gatimi. Pra si në trajt supe do të bëhet, dhe diçka si edhe më e plotë. E kemi gati tani, do ta lëmë të qëndrojë në një temperaturë mesatare, sa më ulët jetë temperatura, do të thënë aq 20 minuta. Nëse kemi thjerrza cilësore, nuk ka nevojë 20 minuta është mjaftueshëm për t'u bërë gati. Do t'i lëmë neve këtu që të na bëhen gati. Sigurisht që kemi ulur temperaturën e sobës dhe kemi në një temperaturë mesatare për 20 minuta do të jetë gati për ta servuar. Tani ne do të rikthehemi këtu në një recetë tjetër. Është një recetë tjetër, janë me këtu e ëmbël, është diçka për të servuar kekun, por jo vetëm, edhe me një lugë akullore dhe me këto frutat, të cilat do t'i karamelizojmë. Sigurisht që kalon si thuash një vakt mbas ushqimit, ti kur ka diçka të kripur, kemi nevojë diçka të ëmbël, një mbasdite, një mëngjes, do të thënë mini mëngjes, mbas mëngjesit. Pra, diçka që na pëlqen. Na pëlqen përveç se ti shijojmë frutat kështu siç janë të freskët. Do të na pëlqen edhe kështu. Me fruta që do të thotë moll portokalle kam zgjedhur. Jo, mund të kemi moll portokalle, dardha, pjeshkë, çfarë të dorë. Unë për momentin kam pasur këto dhe zgjedhur. Plutemniki do të më duhet një sik muandej, edhe një emati, po edhe një për të pastruar fruta. Po faleminderit, sepse do t'i pastroj këto në fakt. Nuk do t'i hedh kështu. Dhe do të vendosim një tigan që do të shkrim 1-2 lugë gjatë, kjo varet nga sasia e frutave. Po, ta vendosim gjatë? Po, mund ta vendosësh, Niki, e kam këtu. Ura gjithasin dhe do të hedhim? Po, sa të shkri, do të hedhim frutat të cilat do t'i presim në kubik, në feca, si pas dëshirës. Pra, mundohemi, po, mundohemi të heqim sa më shumë, jo, nuk do t'i lëm kajt më dhe Niki, po, i kam pre për herë, do me thënë, tani, këto, do t'i bëjë si në fije shkrepse pak më të, ndërkohë do të përdorim këtë panë. Po, do të hedhim në fund, pak panë për të lezetuar. Unë përdora mollë kuqe, mollë jeshile, se cila ka shijen e vetë dhe tjetër shije ka njëra, tjetër tjetëra, përveç se jeshilja është edhe pak si më e thartë. Me vlera ushqimore dhe këto sigurisht me vitamina. Edhe mollët faktikisht Niki, janë frutat, ta bëjmë me këtë. Janë frutat që konsumojnë në çdo stin. Po, ashtu është, po. Thjesht në këtë stin apo e mbasin pak atë pjesën e lëngut. Nuk janë shumë lëngë siç janë. Nuk janë, po faktikisht prandaj dhe në këtë mënyrë ato konsumojnë, domethënë bëjnë shumë të mira dhe na sjellin, si thua, një shije tjetër. Po. Gjalpi është gati, gati edhe shkrir. Frutat unë i kam gati. Që do të thot, pasi e shkrir gjalpi, i hedhim këtu.
Ta qëroj dhe portokalli? E jo, portokalli nuk do ta hedh, do të shtrydh portokalli, sepse është si ajo që themi e shuaj me lëng portokalli, e shuaj me verë, ne do ta shuaj me lëng portokalli, po jo tani, në para se të shtojmë portokalli, do të shtoj sheqer. Sheqer të errët, që kemi dy lloj sheqer na faktikisht, është ky lloj sheqeri, është edhe ky tjetri që kemi këtu. Sheqer kam, dhe sheqeri bardh. Tani thuhet se jo, të errët niki kemi dy lloj sheqer na. Ato janë tak. Është ky sheqer që është specializuar. Dhe ky është i mirë, kështu që meqense tek e ku përdora këtë lloj, tek këtu tani do të përdor këtë sheqerin tjetër. Do t'i lëm pak që të na zbuten. Do të shtojmë dhe sheqerin tani sepse sheqeri duhet të karamelizohet edhe kur është në këtë trajtë, na jep edhe atë aromën e mirë. Një lugë do doja. Një lugë është mjaftueshëm, nuk e shtoj më tepër në këtë masën që unë kam. E ta lëm diku këtu dhe këtë. E kemi për gjitha llojet e ëmbëlsirave që mund të përgatiten. Pra, nëse duam që të kemi sukses me ëmbëlsira, duhet të zgjedhim edhe produktet që na japin sukses. Siç është për shembull në rastin ton, ky sheqer që është nuk është i flurit. Jo, është i butë. Është i butë, është një sheqer i butë, ndërkohë na jep edhe këtë ngjyrën e mirë në momentin që ashtu, përveç se ka dhe një shije të mirë. Ja, tretje tashti, në momentin që e hedhim, bëjmë këtë tretjen këtu. Tani është momenti që do t'i hedhim. Faktikisht do këtu do shtojë ca fruta kociberi. Shkojnë. Sepse i shkon, dhe është momenti tani niki, do t'hedhim një, hedh një grusht, shumë mirë. Edhe pak, tjetër. Është mjaftushëm. Aromatizojnë dhe karamelizojnë dhe ato bashkë me mollët. Pa kanelë do doja të shtoja tani, sepse mollës i shkon shumë kanela. Po, sa e që përdorim mollën, duhet ta kemi përshëtajt shumë me... Po, hidhe, hidhe, Niki, ashtu me dorë. Se të shtërkat. Më falim derit, shumë idea, është mjaftushëm. Nuk ka nevojë të shtojmë më shumë. Në masa të vogla faktikisht, sepse kur janë cilësore, nuk ka nevojë të shtojmë shumë. Kanë aromën, si të thuash, të theksuar, kështu që nuk duhet të, si thuash, hedhim pak, por vlerat i kanë të mëdhaja. Dhe kur e kemi një produkt cilësor, ndërsa është e kundërta kur nuk janë produkte cilësore. Tani portokalli do të më duhet. Ta shtrydh ta... shumë siç është apo të duhet. Jo, s'ka nevojë e shtrydh shumë. Përdorim. S'ka nevojë që përdorim shtryse sepse nuk ka pse të bëjmë një en tjetër. Një gjysëm për masën që kam nikin, nuk do të jetë të dyja, jo. Pra kemi shuar me lëng portokalli. Lëng portokalli. Është përfunduar këtu. Nuk kemi gjë tjetër. Na janë bërë gati. Vetë panës. Vese në momentin e fundit tani, do të shtojmë pana për t'i dhënë një tjetër shije dhe një tjetër freski. Faktikisht, pana i jep, si thuash, një shije ledhatuse. Është mjaftueshëm. Dy lugë. Dy lugë, okay. Thjesht, po vese dy lugë dhe bën diferencën. Tani, ajo na e lidh pana, na e bën më kremoze. Dhe sigurisht që na jep edhe shije. Do ta lëm të ftohet dhe do ta servirim. Faktikisht kjo serviret dhe shkon mjaft mirë me kekun që neve përgatitëm më përpara. Pra, ulet temperatura njërës edhe të tjetrës ose mund kemi kekun e ftohtë, kemi këtë të ngrohtë dhe ja hedhim lart për të patur domethënë një shije. Një shije fantastike, jo vetëm se shije niki, por ka si thuash ato vlerat ushqimore se gjithsesi është mes të dyjave, absolutisht që po. Shkojnë, është një kombinim i mirë. Asi shkojmë tani salsa është lidhur, është bërë shumë mirë. Ndërkohë hedhim një sy edhe këto, janë në gjendje shumë të mirë, nëse fokusohet edhe nga kamera duke do të thënë që ka filluar është lidhur, ka marrë këtë ngjyrën e mirë nga këto baharnat që neve kemi hedhur, dhe në momentin që në hoqa kapakun, ajo merr një aroma e mirë e miksimit të baharnave. Pra, është në si thua në gjendjen e mirë. Tani, cilën do të servirosh? Frutat mirë fillimisht. Frutat e kemi të pastër, neve ta fshijmë pak atë niki dhe të hedhim këto. Që ti hedhim këto frutat e parë. Nuk e di se si keku. Nëse na shtekohet mjaftueshëm sepse keku faktikisht do 40 me 45 minuta, ndoshta nuk do të jetë.
nuk është pjekur, është fryrë, por i duhet kohë për të pjekur kekut tonë. Nëse... Dhe ndoshta për ta hapur është, pak... është gjynafë, veçse nëse ka mundësi të fokusohet nga kamera që të shikojmë atë trajtë në mënyrë se si është keku, faktikisht anvisat kanë bërë pa fund, sepse nëse do të hapet, dhe është një sekret këtu, nuk duhet të hapet, nuk duhet hapet fura në momentin në që neve kemi në furë, sepse po hapet ajo bie volumi. Kështu që neve do të ngelemi këtu. Të piqet dhe ta shijojmë dhe do të jetë pastaj patjetër në balkanu.com me foton dhe sigurisht me mënyrën e përgatitjes, ndaj kekun me goji berry duhet ta gatuani patjetër për të marrë të mirat që ka mana e goji. Faktikisht në Niki do ta nxjerrim në YouTube. Ta shohim domethënë si do jetë përfundimi i kekut. Ndërkohë marrim thjerzat. Thjerzat po. Thjerzat do t'i servirim sepse na janë bërë gati. O, Sara, janë, shiko se si janë bërë Niki, janë si të tua është zbutur. Janë ai kosur. Edhe... Pra, është mënyra tradicionale për gatitjes së tyre, por e bëjnë të veçanta pikërisht të baharna që përdori Katerina. Një kombinim i tyre për t'i dhënë shije, aromë dhe vlera këti gatimi. Jashtë zakonisht të mira. Nuk po hedh shumë, më tepër. Drek e lekt, ashtu si që e dikton vetë Stina dhe Dita. Sigurisht një pik vaj u liri themineve në fund për të shijuar. Për të shijuar. Është mjaftushëm, nuk ka nevoj, nuk i shtoj më tepër, duha të lë ashtu me atë shijen, me ato situash vlerat u shimore, me ato baharat, aromën. E kemi mirë, nuk ka nevoj për të shtuar asë një gjë. Një foto dhe direkt pëstaj për ta patur në arkivon e balkanu.com dhe në arkivon e gjdo anvise që gatuan me ne. Edhe frutat e karamelizuara të ftohen dhe pëstaj variantet janë të ndryshme dhe një kulore. Janë shumë të shishme, nuk do drojnë, nuk i duha të tentoj që ta provoj për shien. Mos është e nxehtë apo jo? Ka marrë ata aromën e gjalpit, aromën e kanelës, portokalli, një aromë mikse. Në kombinim perfekt, ti e di shumë se ke i përgatitur dhe e tjetër. Më përqeu Niki e zakoni shumë, sepse goji berry ka bërë të situash në... Ka të majoshe, ka hedhur atë pikën e vetë, do me thënë ka bërë gjënë më të mirën. Oke, me atë e traktin e vetë se s'po i gjej termën e të thënit fjallës. Për më tepër, do të nëndishni pas pak për të folur për goji berry, për të vlerat ushqimore. Ne do t'ju përshëndesim nga kuzhina jonë dhe do t'ju urojmë një ditë të bukur edhe gatime të shishme në familjet tuaja. Kalofshi mirë, faleminderit Katerina. Faleminderit Niki, ju bëftë mirë dhe kalofshi një ditë sa më të bukur.